Alaj, Lubi pe zgënimi trupi kishme më thonë, apo të trunë që e le se fonë Zvicër e edhe në luftë e mgarkuve si magorë, edhe e u plaguve, e në fund, na je zgënjim që na urejnë se kemë luftu. Nuk besoj që urejnë, ure, Skender? Na përshumë që verinë, më sporin, do në devjet aty do ministra, do që na urejnë, do na fulit, kundre që kësë, kjo pëmë dhemë më shumë ti, po më dhamë kërpi një të debate që gëzohën, jo hashimi më sukthift, jo hajë më sukthift, se unë për mu sot interesant partia, po për hirë sakrificës do njëzve, është mu më vje shumë ranë një shqiptar që i del dhe hinë rang me sërbë që në gëzohën për fatkesia këtu, e për ata po më, edhe trupi jam të sikur të kishpull, kështu, pse më rejë dhe për Zvicës najtë atje po rejë. A menon që vetë njerës e luftës që kanë qenë pozit vite me radhë, ty gju kritik, akuza njëni tjetërit, ja u kanë qilë rrugën edhe këtyne analizve që smarin erën këtë farë sporti, me i sha, me i kritiku edhe të nëtë zezat. Shumë e vërtit. Jo ti ke bon, jo ti s'ke luftu, jo ti ke qenë ane, jo ti këne, edhe masaneja u shtrun rrugën me full, me një los luftën kushqohet më herët. Po, qaja është gabimi maj madhë, orë që dhe të shukë tonë, të komandonë të atonë, që dhe me thonë, e harun të merën me luftën, të pakten kanë mundë në po një liqë për mbëjtët dhe rrët luftës, që kur që dhe shtetë që e ka, me posë një, të pakten një respekt, si invalidi luftës, të pakten më të liru të kush venë, jo me të fyjë, ose, A diçka më tha, dje po të rasin me nej me një burë që ka qenë pjesë e luftës edhe ka vujtë më pas edhe në Burg Dubravës, në Burgjet Sërbis edhe që fatmirësisht kam bjetu. Tha, në kanë prunë në gjendje sa me të ardhë marë me i të regu dikuj që ke qenë në ushtarë. Që është gabim, po do më thonë qashtë shumë kanë abuzun me këtë emër, me këtë luft. Fak. Rubi, se pa të markuve, ndështë tam ju kërkoj ndjesë dhe ndëgjullë dhe ishtë avishë këto me të cikë. Unë e kumë nejtë 6 vjetë dhe 6 ditë burë pajadon kuj një shuplok, Rosti Kisina. A, okej. Dhe dhe ti janë një prej tyne. Po, kryshusim, unë jam kuj një akuzun i kryshur. Okej. Edhe, i kumë hojtë 6 vjetë dhe 6 ditë burë, që pej 2008 shtetje asë një kompenzim së në kalon. E, po si kur në natë kuën, unë këmë lypë në natë kuën për kryminisë e ka qenë në Hashim Thoshin, unë i këmë që fjallë, ose po dojmë në ndimu, po veç kërkot drejsi për neve. Po. Se asë një fakt, asë një pruvë, pa asë një zemë, me të jetonë 30 vjetë burë ka qenë e të mërshme. E dhimshme. Po, e si kur në natë kuët këshin në intervenu qeveria, me kërkot drejsi për neve të unë miki, sëtë shumë edhe më tjeshtë më i me thonë kanë didhët e që kur dhejtë me kënusi me dhejtë në kumari. Kur ju haqetë në pulla tha, ja Allah tashë aty duhet me të hojë. Ishte, ka qeni shkrimi nga kushtrim gashi, titulli ti ka qenë Rasti Kisina Turpi i drejtësisë ndërkombëtare. Kështu ka qenë titulli ti shkrimi. Më të vërtet robe se asë një dëshmitor, asë një provë, asë një provë që ka kështu i ka shdu betë të tuzia. E dhimshme. Unë e të rejë shëndet, edhe pashtë jetë gjatë ti edhe gjitha ta që kanë kontribu për këtë venë e di që edhe ka shumë si ti që në dëshprumë edhe të më lefosën mirë, po falë ju e falë atyre që kanë ndërë gjakë për këtë venë, na mujme komuniku sot lirë shumë. Po, ndërëm, po, se unë i kam edhe babërën të vlozën dëshmurë, vetë jam invalid i luftës, po jam i shgëny maksimalisht. Lavdi. Respekt. Për ty dhe krejtë bashkë luftetarët, për krejtë ata që dërëdhën gjak, dojmë e dëgju pak i lirë, sa qirin e në gjujtë arbëror, ty të përshëndes. Hajde, shëndetet mirë. Tung, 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 tung.